Kollaj jo bë. Ore, kaq ja gjeni po se je ty për vende të ndryshme. O sa gjen do O profe, o profe, janë të pagu njerëz, kanë pagu 50.000 dollar ma gjetë lokacione, unë aty isha 20 metra afër, 50.000 dollar ka dhënë të qema ku është New York. O baba, o profesor, nuk të lesemi me pagujt atë kakalecën, se thotë ka me të futme. Problemi qëndron këtu re aver. Ti ka kalecën në Amerikë në ratë. A di ku qëndron problemi? Problemi qëndron se ky prostituta që takon apo kjo prostituta që takon, se si themi do ta ky, po kjo prostituta që takon Semin, bas i gjuan Semi 10 milion piko. Dele dhe thot jemi të gjithë prostituta. Po jo ore se ti ja more goj Semit, si ja mora unë. Je ti prostitutë e Semit, si jam unë. O profesor, mban mend diku flishe di këtu profesor e thoshe ti për shembull s'po them me emra, po ku ti djegi lër ta mbaj. Tani unë du të themi gjë. Ja të flasi, ty pse djeg çka ke vëlla? Ore vlla, po se jam i vetmi këtu që s'ma ha kari fare. Po atë po se fut kari. Lere po ku të djeg të po temu, këtë s'të po sikur po djeg. Ty edhe s'të djeg edhe flet. Ore dëgjoj sekond, se ngatërrojnë njerëzit, ore më marrin me mua për prostitut pa dashje. Nuk jam prostitut, ore vlla. Po dakord, po pse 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 po jam këtu për të takur. O vlla, ç'është kjo fjalë prostitut o vlla? Të brengosësh o vlla. Në imagjinatën time nuk e imagjinoj dot t'i them njeriu prostitut ose të më thotë njeriu mu prostitut. Unë edhe me Alfons ja them dot njeriu prostitut. Ja, unë ja them atyre që më kanë thënë që jemi një lloj të social. Ato janë thashë jo, thame. Me Alfons se imagjinoj dot o vlla. Po me Alfons ja them dot o vlla. Unë unë ja them çdo personi që ka thënë. Është ndryshe me e pas përballë se i thu prostitut, ja shi dhe robt e bolle prostitut me vërtet. Po në rrjet social nuk i thuhet tjetrit prostitute, se del të thot prostitute, kurve, buçe, të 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 fjalës, po Po doli një prostitut, edhe thot jemi të gjithë një lloj në këtë rrjet social. Por e ke pa të dalë dhe të them, je prostitut ti, unë nuk e di vlla se çfarë është prostituta, po ti je, unë jo. Dëgjoj këtu. Mund të them unë këtu shumë gjona vlla, po s'do të thotë që je ti ashtu. Ha? Mund të them unë shumë gjona këtu në përgjithësi, vlla, po s'do Jo, të kena i soj, vlla. Dale, dale, se ty te ky rrjeti social këtu po s'reagove, e marrin të mirë qenë këta janë për të belan. Jo, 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 profe, gabim e ki, po reagove gjysin e di kur të reagosh, o profesor. Po reagove gjysin e pranove. Jo, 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 jo. Profe, po reagove gjysin e pranove. Po thot na njoni Edlir Halili, atëherë dil me spat edhe shia motrën në pjellë ka i pari te i fundit. Ore, momentin që s'përmenin emrin, s'kena dhe. Ore, gjoj sekondë, gjoj. Po jo, ka vlla se një tjetër ai na futi kurv. Ç'a të bëjmë na? Ku të shkojmë? Po dëgjo, dëgjo, vetëm diçka. E duhet njeriu, duhet njeriu të flet pak edhe nga ana e realitetit. Çka është realiteti këtu në TikTok? Është një fjalë popullore që thojnë me kanë të rrish ashtu bahesh. E unë i thash më herët, ki pranu, ki pranu mu fut në këtë në këtë platformë, je tu nejt me ne, do bëhesh sikur ne, për ndryshe ti del nga platforma. Para Jo, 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 opinionit, si ju, o profe, si ju, o profe, si ju para nuk opinionit, bëhem unë, jo, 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 para jo, jo, opinionit je i njëjtë vëlla jam. Para Jo, po opinionit këta, je i njëjtë. ja, pra, prandaj reagoj unë se nuk jam një lloj si ju. Po reagove gjysin e pranove. Jo, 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 nuk jam një lloj si ju, jo. Jo, absolut. Edhe atëherë nëse nuk je një lloj si ne, del nga platforma mos rri me ne. Po prandaj nuk dal se Ora thonë- një sekondë, Po, si ne, pse rri ti me mua? E di Pse pse rri me s'duhet mua? të reagosh. Pse rri me mua me Duhet orë të reagosh se i bie ti po e fut Po vetëm që të atë. bëheni dhe ju si unë vlla. Mundohem me miqe me shpirt. Ja, shumica profesor e mund pakicë, më vjen keq. Qa thua? Po, po. Shumica budall, pakica bashkë me ta, shumica të mençur, Mje, pakica me ta. Mjerë unë me kem gazen, edhe mjerë unë në këtë platformë, thoj. Kjo, Po, profesor, Do i ne thati- budallaje i thati ti, të zgjuar i thati ne, e djeg zgjuar dhe njomin, ti. o profesor. e? I thati e djeg njomin. Po, Po blo. të më diqni dot mua, ua ver. Ku e të djeg ajo se të Po nuk më diqni dot, ua ver. Do të djegim profesor. Jo një sekundë, do të gjë, nuk Do më të diqni djeg. dot. A di, a di pse? Ty Sepse të doshi, kur flas, o gjë profesor, sekundë, ua gjë, ver. ti bone mirë, bone mirë, Bone mirë edhe u dogje. Llogarit me bo keq se çfarë Një sekond, o vlla. Tani unë di të vetëm kaq, kur dal unë ndonjëherë këtu që mbaj deklaratë për shtyp, vijnë njerëzit dhe thonë po flet profesori. E kupton? Pa pesë fjalë, o aver. Gjo çik gjo. Për kështu për monolog, je i pari s'ta merr dot kush, themi atë që jesh. Ore vlla. Për qenë drejtor shkolle, je profesor për monolog, Të gjithë, nuk të le. I flasim gjëra. Vetëm një gjë duhet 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 të kesh profesor e ke qortim nga unë. Unë nuk kam bo shkollë sa ti, jo sa ti, po s'kam bo as çerekun e shkollës tate, po kam bo shkollën e rrugës. Duhet të heqësh fjalët ofenduese. Qofse do që fjala jote të jetë bindëse, sa më pak ofendim. Jo, unë nuk kam ofenduar, po i them majmunit majmun, majmun është. Sa Ore, të vlla. ofendoj. Po bra. Po, veç majmun është edhe ai se rrit me majmuna. I thuhet penis. Kupton? Jo, jo, unë majmun. Në televizion i thuhet penis, profesor. Majmunat rrin me majmuna. Majmunin unë e fus te kopshti zoologjik i hedh edhe një banane. Jo, jo, kush rrin, kush rrin unë me majmuna, bon a a a, majmun edhe Jo, ai. jo, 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 s'do të thotë që ata që vjen te kopshti zoologjik janë majmuna, ata vjen se i hedhin banane majmunit. Tjetër gjë është me shku me vizitu majmunin, tjetër gjë është me nejt me orë tëra me majmunin. Jo, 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 unë unë Edhe nuk kam në nejtur me majmun. Ai që vetë i hedh banane majmunit në herë kur ikën shtëpi shihet pasqyrës, thotë si hedh bere majmuni sot. Edhe takemi to majmunin. Se i kujtohet Jo, atë. jo, papa. jo, Po prapë, ky majmuni që e ka dorën mi kokë, pse rrin me orë tëra, me ditë tëra me majmunin? Si? Ky majmuni që pe man dorën mi kokë. Cili majmun? Për kë e ke fjalë? Ky babalja, pse rrin me orë tëra me ta? Gjë një sekond, gjë. Dhe kjo në kopsht zoologjik. Gjë një sekond, gjë. Babalja, jo se, jo se kam unë shok babaljen. Babalja, apo çdo çun që është në burg, që ka telefon, ja me të dyja duart të bëj TikTok, 24 orë po ja lando telefon, 24 orë le bëj TikTok. Se unë i kam bërë 5 ditë burg, nuk kam bërë shumë, 5 ditë kam bërë. Edhe babalen e dua dhe respektoj, se kur e kam parë për herë të parë në live, kam parë atë tubin atje mbrapa, se kam ndejtur në të njëjtën dhomë dhe në të njëjtin edhe bum që ka qenë babalja, kam qenë edhe unë. Dhe çdo person që është në burg ka të drejtën e Zotit ta përdori këtë rrjet social dhe shyqyr që është dhe mundësia që mund të krijojë ndonjë të ardhur. Edhe çdo hallexhi ose, se nuk jam kundra hallexhinjve. Çdo hallexhi, çdo njeri i sëmur, çdo njeri që nuk ka mundësi, çdo njeri që është invalid, çdo njeri që është që ka pa mundësi për të krijuar të ardhura, patjetër. Unë flas për manipulator edhe për njerëz të shpifur nga mendja. Unë për ata hak rremën, nuk hak rremën tani se ka njerëz thua gjynah nga A është ngroft tubi? Ti thosh Babale. se bën Jo, TikTok. ora, po. Është Akoma s'është ngroft. Kam prish. TikTok, ose në TikTok duhet ishin njerëzit që kur të hapte live-in, kishte 1 milion halle. A ti pore ti gjuash me shpirt, po jo ti gjuash ti dikujt që të shet edhe tangërllik nesër të, të bën filma. Nëse, nëse, o vlla, ky ka ndihmuar sikur e tha dhe vet, pa dallim racës fare, ka ndihmuar çdo lloj njeriu këtu, o profesor, tash i flasim të drejtën e burr. Ajo është e drejtë e vete, Jena valla, ata, o vlla, Kur e ki- ke dhe njerëz që- se the pak më para se të bëjnë respektin të për një për një person, për një person, pa marrë parasysh a e ke njoft ke platforma, e ke njoft në rruga, e ke njoft në burga, anë e kënej, nëse atij personi ja don të mirën, atij personi gjindesh kur ai ka nevojë. Jo, ai hin live edhe ti shkon e suporton. Kur ai ka nevojë, sepse ai shtetet e ti edhe cokat e ti, thet, profe, kam këtë hall, vlla, si pja bajmë, mund të ndihmosh, nuk mund të ndihmosh. Ti i thu po, edhe e respekton. I thu jo, nuk e respekton. Nuk e respekton ti që i rrin, që i rrin me orë tëra në TikTok me ta. Gjithsecili ndihmon një person tjetër sem në bazë të mundësive që ka. Gjithsecili ka mundësi sa do pak me ndihmu. Sa do pak me ndihmu, ajo s'behet fjalë. Fiks, këtë isha të thonë. Ajo as i behet fjalë, po çdo njeri ndihmon në bazë të mundësisë që ka. vlla. Fiks, ata 1 euro, Ose- 5 euro, 10 euro. Më dëgjoj, më dëgjoj një sekond. Ti kuptojmë gjërat. Ti ke 100 milion euro, unë kam 1 milion euro. Nuk japim dot të dy në 900.000 euro. Po jo, vlla. Se po dhe ti 50 milion euro, atëherë do japim 500.000 euro. Mirë, mirë, po ka dhe ata s'është vetëm Semi që ka lekër, ka dhe ata që kanë gjithë ato lekë profesor dhe nuk i rrut kare për njeriu, s'ndihmon njeri. E di ti apo jo? Ore, gjë një sekond. Ata janë Ke shumë veta, ke shumë veta që kanë lekë re. Ata janë tjetër kategori, o babale. Ata janë tjetër kategori, o vlla. Ata nuk bene mos merremi fare me ta. Ore, kena sa dush që kanë lek, po as, as nuk na shkruajnë. Ai Ore, Edhe prandaj po të thasha pak më para që Semi është i vetmi, Semi është i vetmi pa para si se duam apo s'duam, ne prandaj. Nga marrë këtu profesor. Është i vetmi që edhe kur ta shohësh edhe rrobat që i ka të veshur ka shumë thjeshta. Edhe me njerëzit që rri, rri shumë thjesht o vlla. Është rob i thjeshtë. Ka më shumë me lek. Po s'ka Është thjesht si atë bën njeri sot, o profesor, se nuk bën gjë tjetër. Të leku sot e keni se se ke, o vllai. Po fali sekond, Olc. O babale, ça të thash unë telefonatën e fundit që bem, që the ti mos ma ngacmo Semin the se ma paguaj atë faturën. Ça të thash? Ku me mendu që më the ti atë tash idiot? Po ja, e tani ku mban mend, si mba ke mend? Po se mbaj mend për zotin që më ke thënë po tani. Se mbaj mend valla, më thuj. Ma kujto valla, ma kujto të them po jo. A të thash që për atë gjë bravo i qoftë, as kemi ç'i themi. Po. Po atëherë. Po mos e ngacmo, valla, pse do të ngacmosh o valla? Gjë një sekond do të gjëre. Ore, ju më ngacmuat mua një ditë. Ju më kujto, ore, ju vetë më ngacmoni, ju më kujtoni situata e pastaj thoni pse fletër. Unë aq dua valla, po më ngacmove pak. Ti E, e se mos sa kemi rri me ngacmuar ne majmuna ty, se valla. bëhesh majmun. I bie që më kanë bërë këta intrig pastaj. Po normal, A majmuni more me vesh tash? majmuna. E more vesh e majmun tash? I bie që më keni bërë intrig ju. Ore, kuptoj Majmuni që me majmun tani. majmuna. Jo, jo, larg majmuna. Nuk do thjesht Po i ki çuk psikologjik, po kinejt me ta, bëhesh sikur ta. Ke Jo, do mësuar, ke, largohem, do rri vetëm. ke mësuar gjuhën e majmunëve, di të flasë ti si ata tash. Jo, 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 jo. Pu, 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 larg, larg. Larg e tutje, larg e tutje, larg e tutje. Larg e tutje, pu, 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 pu. Larg. E, që na ka gjerë. Ju do ta kuptoni me fjalë kur të mos të jetë mo ky këtu në këtë platformë, atëherë do ta kërkoni semin. Sa që e keni nuk dini ta mbani. Unë për vete time babale, mos ta diskutojmë gjatë, ta thashë edhe të parë pa ardhur, ta kam thënë edhe Ja kam thënë edhe se jemi të privat, për ato fatura, vlla, që ka paguar. Mirë, a lodhesh ti profesor kur hap një GoFundMe edhe për shembull, sepse se ky nuk është, edhe rri me ditë tëra aty për mbledh ato lek? A lodhesh o plak? Ore, unë them kështu ore, tani e kam gjetur, unë them çojni live-in Semit, ore, se e kam marrë përsipër, ai do ndihmoj Ore, njerëz. dakor, dakor, po po të pyes, e them se nuk ishte Semi. A lodhesh? Ore, faleminderit që Më thuaj çik çka kemi hequr ne tek ai GoFundMe i Po, parë prandaj që i kam sharë se këta e kishin mundësinë edhe ua Mirë, jepnin arabëve. mirë. Na Po, thuaj t'i kam çik sharë unë atë. çka kena, po mirë nëse lëre tash. E shef ti hap vetëm muhabet, pastaj thotë na kujtoni hap Po vetëm muhabet. prandaj ose na lodhën o vlla. Ne Po i hap vetëm muhabetet. Tani, mban mend ti tek ajo para që mblodhëm 100.000 euro ne për atë gocën nga Skrapari, çka ke hequr ti e unë e gjithë çka kanë qenë aty? Unë desh vdiq atëre. Atëherë nuk quhet ndihmë kjo që ky të ka ardhur të ka mbyll punë me zakonda mirupafshim. Ndihmë quhet se e kishe ti, e kishe marrë ti përsipër apo jo? Po pra, ore, po prandaj i them faleminderit, sepse çaj i them faleminderit. E po mirë, rregull po. Se mos më ka hedhur mua 20 milion euro në bankë ai edhe ti them faleminderit. Po, po ti si pranon? Si pranon se ti i kthen 40 mbrapsht ke thënë. Jo, jo, kokër më kokër nuk ka shanse, zero. Me mua respektin e ruan të të këto të mira që bën. E ka respektin nga unë një mijë fish. Po shumë mirë. Kur ka Po ka respektin, rregulli jepi, jo, çka? Çka diskutojmë kote? Gjë një sekond, kur ka paguar për Rosalindën, e kam ndjerë sikur i ka paguar për mua. Me pastërti. Sepse ja di shumë mirë problemet familjes, hallet e gjërat e situatat, e kupton? Për atë pjesë nuk e hedh poshtë, no vëlla. Unë Rosalindës e kam asgjë, ore. As familjen e Rosalindës nuk i kam asgjë. A kupton? Fare, o vëlla. Këtu më njojtën, na këtu më respektuan, nga këtu më më çonin çdo video, çdo mesazh, çdo gjë për të më mbajtur me aq mundësi sa kisha i kam ndihmuar, e kupton? Edhe pra pjesë e vlerësoj. Edhe pjesa pastaj që normalisht Është gjë Është një gjë që faktikisht funksionon në jetë që është e padrejtë. Po kupton njeriu mund të bëjë 700 milion të mira, edhe po bëj një të keqe, njerëzit vërsulen të gjithë. E kupton? Po pa. Duke harruar, duke harruar se çka ka bërë. Po pare kush bën gabimi, no pesh ka qenë. Po di Pare kush është personi që bën gabimin, e kupton? Po s'ka lidhje o profesor. Po mirë. Kur e bën atë gabim edhe rri këti me vite të tëra e kujton. Kur bën një të mirë, pse s'rri me vite të gjitha të kujtosh? Po unë prandaj jam këtu me këtë se ka bërë të mira, pse pse Jo vetëm ti, po të gjithë njerëzit flas. Ore, unë e respektoj, e respektoj tamam, ta them me pastërti, nuk e respektoj kështu. Me me kthesare. Po, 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 apo diçka që mund të kishte më përpara, kupton? Po ta marri personale, në ring takohemi, arbitër Klevis Çep. Po e personale, kujton se flet për atë apo se çfarë personale, e kupton? Oh, e ka bërë edhe the father tani. Se se ke bërë këtë grandfather, ore. Do të mas mas kësaj do ta qes hajni TikTokut. Është me është me grada posti jo profesor. Si Ali Pasha Tepelena, i ka marrë me grada dhe Ali Pasha. Ja, bro, ti pren kokën në fund. O profe, ta bëj pyetje. Se. Si si e ndjeve veten kur tha kur tha babalja apo del nga live-i? Me thënë të drejtën mu fik telefoni. Me thënë të drejtën e kam marrë babalen pasaj në privat edhe i thash, edhe mu fik telefoni, me pastërti. Mu fik telefoni se nuk dola. Se me thënë të drejtën prap, e, e kam aq tjetër sa, sa mund të thoja qa, të dalun, e, e mbyllun mirupafsh. E kam atë sedër. Po si, si ishte live jeta ai? Ore, e kam atë sedër, po sinqerisht, mu fik telefoni. Se atë sedër e kam e beja, thosha qa, unë, e, mbaroj, mirupafshim, Paska qenë, paska, paska qenë me fata e goza, paska qenë me zotin. Po për këtë betohem, atë sedër o babale ti e di që unë e kam, vlla dhe e kam. Po, mu fik telefoni, ajo pjesë po, mu fik telefoni, madje, e mora, e çova karikim, ashtu, sa erdha aty, edhe u vonua se do kjo iPhone-i kur e nxori atë me vijën e kuqe. Edhe nuk hyra dot direkt. Pse ta besojmë ne? Si pas ka qellu fiks, e ke bërë me plan ti profesor. E ke bërë me plan. E ke harru, e ke harru, do ta shiqosh memon, do ta shiqosh memon si e përgjigj, okay, do të dole. Dhe prap, dhe prap se prap i kam thënë kështu babales kur fola në privat. Gjithsesi i thash nuk ka gjë, thash. E rëndësishme është tash që paguhet ajo fatura dhe kaq. Edhe e kam kaluar, nuk e kemi diskutuar me babalen fare pothuajse. Se sinqerisht nuk e peshova. E ke diskutu me mua në privat, vish. Me ty në privat, por... Edhe kam qenë shumë i qartë unë pse e bana, ta tregova në privat. Ne, dakord, edhe unë... Dalë me bolla pallapa. Edhe unë... Ta bëra mesazhin sepse nuk më erdhi mirë, edhe... Gjithsesi, dash zotit të takohemi në një ditë, pimi kafe, flasim në avër. Me më taku, me më taku profe në privat, ki me thonë sikur krejt tjerët, a është e mundshme që ky o Semi? Jo, edhe mund më surprizosh, edhe mund të nuk përshtatet. Unë po nejta me majmuna, do të bona majmuni ma i miri. Jo s'jam majmun, po do të bona majmuni ma i miri. Nuk them unë s'jam majmun. Do bësh krye majmuni i majmunave. Me gjithë majmunat të kërcejnë, të kërcejnë. A vendos me nejt me majmuna? Krye majmuni mundona mu bo. Po mirë, pse rri me krye me këta majmunat? Pa hajde. Pse më pëlqen o vlla, në kohë të lirë unë e kaloj kohën e lirë me majmunat kënaqna me ta. Po kënaqesh duke qenë, duke lozur me majmunat? Apo Edhe ndi veten, e ndi veten mirë që kur është ndonjë rast për mu ndihmu këtë në rrethin e majmunave gjej, e nimoj, e ndi veten shumë të kënaqur, se kam mundësi, falë Zotit, edhe i nimoj. Po apet në rrethin e majmunave, tu nejt me majmuna, tu shajt me majmuna, tu bisedu me majmuna, tu vra, tu therë me majmuna, apet që të po nimoj. Majmuni, majmun. Na prej majmunit kena ardhë. Jo, fol për vete ti. Profesori ka ardhë në një... Po profe, do ta çoj një film, do ta çoj një film me në WhatsApp Planeti Majmunve. E ka po, e ka po. Është 3 orë gjys me vëmendje shiqoj atë film. Bre, po atë firmën Kështu fillon manipulimi, shiko, shiko ti. Afrohet me Terezi, tak, tak, pak zbut mua. Ma çoj çik mua atë firmën majmunave, ta shoh se s'kam çfarë bëj. Planeti majmunëve? Ma çoj mua ta shoh se s'kam çfarë bëj. Ta çoj më. E ça na ka gjetë, e ça na ka gjetë. Gjithsesi ti babale ke fajin se ti më ngacmon. Po mos të ngacmoj o vlla, ky vlla mos rri me majmuna se majmunat e di qysh janë, majmunat prej degës në degë kalojnë. Nuk e di, po edhe herën e fundit shumë ma ben këta. Nga lisi në lis kalon majmuni. Nuk rri në vend. Majmuni është ku të gjej me u kap. Fiks. Rrite kur ta bëjnë njëri këtu adresën majmunit TikTokut tash. Dhe majmuni tha. Je që në ka. Erdhi majmuni këtu tash, hajde merr me majmunin, unë do të lutem. Thotë, o çuna mos më merr e kom çu, e kom çu. O, o, të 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 kam, o, se s'e kemi dëgju. Majmuni shkon ku ku të ketë degën. Olsh. Urdhë. Du me lshu një këngë të re që e ka bo një çun, dëgjo me vëmendje. Po, zat, që e ka berë qefi e si e... Pa, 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 Po, pse pa. po?